Arestimi dhe blokimi e logarive bankare të pronari të kompanisë aerore shqiptare Albanian Airlines Ali Efsen ka të reqër vëmëndjen edhe të revistës një orë Amerikane Forbes. Autoritetet shqiptare kanë ngrirë logarit bankare në shumën e 3 milion eurove të turkut Efsen të dyshuar për pastrim parash në lidhja me ishë presidentin e gjiptian Hosni Bubarak Shkuran Forbes, duke situar më pas zëdëndësin e prokurorisë të përgjithshme pletorën e sturin, që konfirmon se shtetasit turk dhe disa nga bashkëpuntore dhe tija në etim nga pala shqiptare, në bashkëpunim me Turqin dhe Spanjen. Efsen u arestua në Spanjë në fillim të këti muaj së bashku me njënga miqë të afer të Mubarakut dhe djalit të ti. Në anën tjetër, kompania aerore e fluturimeve, Albanian Airlines, ka vjuar punën dhe nuk e ka komentuar zhvillimin e fundit, shkruan më të revista Forbes. Albanian Airlines, aty ku Efse ka 93% aksioneve që pre vitit 2009, kryen fluturime në mbi 12 destinacione nga aeroportin dërkomtari Rinasit.